Nëse do me fillu hifzin, pra mësimin e Kuranit përmendur në moshën 20 vjeçare, a mendon se është vonë? Jo. Kjo bindje se me fillu me mësu Kuranit përmendur 20 vjet është vonë, është bindje 100% prej shejtanit. Kemi 3 mosha, nëse do të muja me nda kështu pa hyrë në detaje. Mosha e fëmirisë, do të thonë prej 5-6 vjeç deri në moshë të pubertetit ose të adoleshencës 5-16 vjet. Pastaj këtë moshën e mesme 20 deri 40 vjet, pastaj mas 40 vjet deri në vdekje. Mosha e fëmirisë dallohet me shpejtësinë e majtjes mend, por e ka një vrejtje nga ana tjetër se vullneti i fëmisë ka nevojë gjithmonë me ushty prej prindërve, me ushtyt me nxit prindrit ose mësuesi ose rrethi ose shkolla. Mosha e mesme 20 deri në 40 vjet është mosha ndoshta më ideale për një pikë dytë që do ta përmendit tash. Ajo është se ky person prej 20 vjet është i vetëdijshëm 100%. Edhe s'ka nevojë fare për një shtytës të jashtëm, se vetë motivin e kanë nga brenda vetës vetë. Prandaj, na kemi pa moshën 20 vjeçare, moshën edhe 40 vjeçare, që kanë nis hifzin, memorizimin e Kuranit, edhe kanë kry me sukses. Wallahi, të garantoj se 20 vjet është moshë e artë, moshë ideale për me nis me mësu Kuranin përmendur. Edhe nëse ke vullnet, edhe vazhdueshmëri, nuk bash bajat, më ranë 2, eventualisht 3 vjetë, e bën, pleq kanë thonë ezbere, e mësan aq mirë përmendur, sa ki mu që ditë edhe ti vetë. Mos u gut veç me mësu për 3 muaj, 5 muaj, 6 muaj, s'ka nevojë me ngut. Ngutia është prej shejtanit. E rëndësishme është ato që ke mësu 50 faqe, me i ditë ekstra përmendur, 100 faqe me i ditë ekstra përmendur. E jo me pas nevojë me u kthy në çdo 2 javë, 3 javë, se i ke harru. Kjo është esenciale, kur ta mëson, mësoj e mirë çat pjesë që mëson, edhe nëse të zgjat. Hifzi më i mirë është ai që mësohet kadaldale, tu i përsërit të kaluarën. Prandaj, mesatarisht 2 vjet deri në 3 vjet është më mirë me zgjat hifzin se sa me mësu shpejt e shpejt. Allahu më moftë.